Të ndërur miq, selam aleikum dhe mirë se shihemi. Ja ku erdhi momenti të takojmë sërish në emisionin e përjavshëm, ky është Islami. Përmes këtij takimi të përjavshëm jemi munduar që të bëjmë shpjegim të përgjithshëm të fesë islame dhe fokusi i sotëm do të jetë tek sahabët, shokët e profetit selam, familja e tij gjithashtu. Çfarë pozite kanë dhe çfarë konsiderate do të kenë besimtarët në raport me këtë gjeneratë. Dhe sot do të kemi shpjegimet e Hoxhës nderuar Bledar Haxhiu. Selam aleikum mirë se vini. Aleikum selam wa rahmatullah. Mirë se jeni. Por së pari, çfarë konsiderojmë dhe kë quajmë sahabët? Cilat janë ato kriteret që i japin, po themi pozitën ose titullin personit sahab? Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, falënderimet i takojnë Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut, qofshin mbi vullnetin e profetëve Muhammedin alayhis salam. Dietarët islam kanë folur shumë dhe gjatë rreth kësaj çështje, kanë sjell përkufizime të ndryshme, duke përzgjedhur më pas përkufizimin më të mirë, më të drejtë, i cili përfshin të gjithë komponentët e mjaftueshme për të qenë dikush prej sahabëve, shokëve të profetit Muhammed alayhis salam, duke arritur në përfundimin se shoku i profetit Muhammed quhet çdo kush i cili e ka takuar profetin qoftë edhe një herë si musliman dhe ka vdekur si i tillë. Pse e kanë thënë këtë fjalë? Për faktin se njerëzit të cilën e kam parë profetin Muhammed alayhis salam dhe janë takuar me të, kanë qenë të shumtë. Por jo të gjithë kanë besuar. Pra nuk mund të quhen idhujtarët Quraysh sahabe, shokët profetit alayhis salam. Ndërkohë që profeti Muhammed alayhi salatu wasalam përpjeket dhe fërkimet dhe përplasjet më të mëdha e ka patur pikërisht me këta njerëz. Është pozitë e lartë, është shok i profetit. Dyshim që është pozitë e lartë, i ka zgjedhur Allahu i lartësuar. Po ashtu ka dhe raste të tjera, për shembull ka raste të cilat i kanë përmendur dietarët, sidomos dietarët e shkencës hadithit, kanë përmendur që ka patur njerëz të cilët kanë ardhur tek profeti Muhammed alayhis salam, e kanë parë, janë takuar me të, madje edhe kanë parë, kanë dëgjuar prej tij, por nuk kanë qenë musliman. Dhe zhvonuar islami i tyre deri mbas vdekjes së profetit. Pra janë bërë musliman mbasi profeti alayhis salam ka vdekur. Edhe këta nuk quhen prej shokëve të profetit alayhis salam. Edhe pse e kanë takuar profetin kur kanë qenë kur ka qenë i gjallë, por e kanë takuar dhe ai nuk ka qenë musliman. Rasti i tretë, që është rasti kur dikush e takon profetin Muhammed alayhis salam si musliman, por vdes jo i tillë. Që kjo është rast don shumë, mund thua shumë i kufizuar. Por mos thënë në vonë që është rast i rrallë. Pra, për t'i dhënë një pasqyrim edhe për t'i dhënë për si thua një pasqyrim më domethënës trajtesës së sahabeve, dietarët kanë vendosur këto kushte të cilat nëse dikush i plotson, me të vërtetë ai meriton të jetë në këtë, si thua, në këtë grupim njerëzish të nderuar të cilët kanë shoqëruar profetin Muhammed alayhis salam. Pra, shok i profetit është çdo kush i cili e ka takuar profetin Muhammed alayhis salam. Pra, jo e ka parë, po e ka takuar, sepse dikush mund të ketë qenë i verbër, ka patur nga shokët e profetit që kanë qenë të verbër, edhe ka qenë muezin i profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra, e ka takuar profetin si musliman, si besimtar dhe ka vdekur si i tillë. Të gjithë këta janë shokët e profetit Muhammed alayhis salam. Pavarësisht se e kanë pranuar islamin që në ditën e parë, apo para se të vdiste profeti Muhammed alayhis salam. Ndërkohë, cilat janë, po themi, tekstet fetare që situash në pozicionojnë në besimtarve të gjeneratave të mëvonshme që të kemi konsiderat të caktuar për sahabët, pra çfarë thot Kurani për këtë gjenerat? A janë këta, po themi, thjesht shokët e thi, apo janë njerëz që kanë pozitë në kuptimin e fesë, në transmitimin e fesë dhe janë të rëndësishëm në gjithë pjesën e fesë islame? Kam përshtypje që nëse do të vërejmë vetëm, nëse do të marrim nga të gjitha tekstet kuranore, apo hadithet e profetit alayhis salam, vetëm një hadith mjafton për të nxjerrë në pa vlerën që kanë shokët e profetit Muhammed alayhis salam dhe marrëdhënien që ne duhet ndërtojmë në lidhje me ta. Duhet të thënë që respekti, dashuria dhe vlerësimi i sahabeve është pjesë e besimit. Pra, një musliman i cili i respekton, i vlerëson
dhe i nderon dhe i do shokët e profetit Muhammed alayhis salam, ai ka vlerësuar, respektuar, do profetin Muhammed alayhis salam. Sepse këta janë njerëzit të cilët e mbështeten profetin Muhammed alayhis salam që në ditët e para, ditët më të vështira, ata përquan fen Allahut lartësuar. Ata sollën tek ne çdo gjë që ka lidhje me fen hynor, me fen Allahut lartësuar. Për ata ishin njerëzit më të mirë. Profeti alayhis salam thotë: Allahu i lartësuar pa tek zemrat e robëve. Dhe gjeti zemrën më të përshtatshëm, njeriu më të përshtatshëm për t'i dhënë profecinë e fundit Muhamedit. Më pas pa tek zemrat e krijesave dhe gjeti njerëzit më të përshtatshëm për të qenë shokët dhe mbështetësit e tij, sahabët. Është e vërtetë që Allahu i lartësuar e vendosi profetin Muhammed alayhis salam tek arabët. Profeti vuajti, u përndoq, u gjakos, i vran njerëzit më të afërt, njerëzit më të dashur. Pati përplasje pothuajse të përditshme, persekutime nga më të ndryshmet nga arabët, madje edhe nga fisi i tij. Megjithatë, nuk duhet harrojmë se Allahu xhaleshanuhu e solli pikërisht në këtë vend, sepse ai kishte bërë një zgjedhje. Ai tashmë kishte vendosur që njerëzit më të mirë do të ishin pikërisht dhe do dilnin pikërisht nga këta. Pra edhe pse ato ishin njerëz më të këqij, si ishte Buxheli, edhe kategoria e tij. Edhe Ebu Lehebi. Po paralelisht me ata ishin edhe shokët dhe njerëzit më të njerëzit më të mirë. Se ka një qasje hor shpesh që relativizohet pozita e sahabëve. Pra, duke thënë që edhe ata ishin njerëz, ishin gabimtar, mundohet të nxirret një dimension, po themi, njerëzor, gabimtar i tyre duke relativizuar pozitën. Ndërkohë që konsideratën dhe tyre nuk është thjesht çështje preferencash personale, po është tekst fetar që na obligon që të kemi një nëse do të shikojmë me kujdes vlerën dhe pozitën që kanë shokët e profetit, atëherë le të lexojmë librat e doktrinës islame. Do të gjejmë që librat kryesor që flasin për doktrinën islame kanë vendosur nga pikat kryesore të doktrinës islame dashurinë, vlerësimin dhe pozitën që duhet të ketë muslimani dhe konsideratën që duhet të ketë për sahabët. Pra në vlerësimin e sahabëve, fyrja e sahabëve është fyrja e besimit. Fyrja e sahabëve dhe përdhosja e figurës së tyre, disa dietar kanë shkuar deri në mendimin që kjo është mohim. Pse? Sepse Allahu i lartësuar i ka lavdëruar këta njerëz. Ka zgjedhur njerëzit më të mirë, siç thotë edhe me dëshminë e profetit alayhis salam, që Allahu pa tek njerëzit dhe gjeti njerëzit më të përshtatshëm, më të denjë, zemrat më të mira për të qenë shokët e profetit Muhammed alayhis salam, pikërisht sahabët e tij. Allahu i lartësuar i ka lavdëruar shokët e profetit Muhammed alayhis salam, Kurani famullart. Thot Muhamedi është i dërguar i Allahut. Dhe ata të cilët janë me të që shoqërojnë shokët e tij janë të ashpër me kundërshtarët, me jo besimtarët, të mëshirshëm me njëri tjetrin. Ata i shikon në sejdë dhe ruku. Shembulli i tyre është në Kur'an, në Teurat dhe Ungjill. Allahu i lartësuar në ajetet tjera thot dhe muslimanët, Allahu është i kënaqur me sahabët, qofshin ata muhaxhir apo ensar. Muhaxhirët janë besimtarët Mekas, të cilët emigruan me profetin alayhis salam nga Mekka në Medinë. Që sakrifikuan çdo gjë, lan pasurinë, lan mallin, lan familjarët, lan çdo gjë. Dhe emigruan me pejgamberin alayhis salam, me profetin Muhammed për në Medinë, për të ruajtur besimin, për të ruajtur këtë fe, për të përquar dhe për t'i dhënë njohën kësaj feje. Po ashtu ensar janë pritësit, ata të cilët hapën dyert, hapën shtëpitë e tyre. Ata të cilët dhanë çdo gjë për të ngritur fjalën e Allahut, për të ngritur këtë fe, për të përquar këtë fe, për të ndihmuar profetin edhe këtë fe. Allahu i madhruar thot në Kur'anin famullart radiyallahu anhum wa radwan. Pra ka përmendur Allahu dy cilësi, se Allahu është i kënaqur me ata, por dhe ata janë të kënaqur me Allahun. Është e vështirë që të përdhosësh apo të flasësh keq, apo të mendosh se ti je në një nivel me ata burra me të cilët Allah ka garanci se Allahu i madhruar
është kënaqur me ata, dhe se ata janë të kënaqur me Allah. Ata janë burrat e atill për cilët Allahu Gjeleshanu thot, e prej besimtarve ka të atill që e mbajtën premtimin, e mbajtën fjallën, dhe besën që e dhanë Allahut. Prej tyre ka që e dhanë jetën, shërbim të kësaj feje, dhe prej tyre ka që presin, dhe ata kur nuk ndryshuan. Prandaj dhe Ibn Mas'udi, një nga shokët e profetit alayhis salam, kur këshillonte njerëzit u thoshte, o njerëz, merrni si shembull ata që vdiqën. Kishte për qëllim shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse i gjalli nuk ka siguri. Ata kanë qenë njerëzit me zemrat më të pastra. Njerëzit më të thjeshtë. Dashuria e tyre është besim. Vlerësimi ndaj vlerësimi për ta është dritë që Allahu i madhruar i ka dhënë besimtarit. Sepse kur ti vlerëson shokët e profetit, ke vlerësuar profetin Muhammed alayhis salam. Dhe kur ti ke sharë shokët e profetit, pa dyshim që ke sharë, ke folur keq. Dhe edhe për profetin Muhammed alayhis salam, se nuk mundet të imagjinohet që profeti Muhammed alayhis salam të mbajë rreth vetes të tij njerëz të padenj. Dhe që rreth ti të rriten breza të cilat nuk meritojnë vlerësim. Allahu i madhruar tregon se këta njerëz arritën kënaqësinë Allahut, madje Allahu i madhruar ka premtuar për ta xhenetet. Edhe profeti Muhammed a.s. ka dëshmuar për shumë prej tyre se ata do të jenë banorë të xhenetit. Atëherë si mundet që dikush të mendojë se ne jemi burra dhe ata janë burra? Njëherë Khalid bin Walidi, i cili tashmë ishte bërë musliman, Khalid bin Walidi është bërë musliman mbas paktit të Hudejbijës, që i bie dikun nga viti i 7. Dhe po flet për një prej sahabëve, kishte një ndodhi një mosmarrveshje midis tij dhe Abdulrahman bin Aufit. Abdulrahman bin Aufi është një nga pionerët e parë, nga muslimanët e parë, shokët e parë të profetit alayhis salam, që ditët e parë në Mekë. Është nga nën burrat e parë. Një ndër pra besimtarët e parë që shtrënguan këtë fe, e kapën, e përqafuan dhe e përcollën tek të tjerët. Dhe profeti alayhis salatu wassalam i drejtohet, pra mbajti një ligjërim dhe tha: "Mos mishani shokët e mi, se pasha Allah, nëse ndonjëri prej ju do të jap sa mali i Uhudit pasuri, flori, nuk do të arri asa një grusht i tyre apo gjysma." Imagjino profeti Muhammed alayhis salam këto fjalë ja thotë të gjithëve, po ai personi i incidentit ose që kishte më tepër për qëllim ishte Khalid bin Walidi, shpata e Zotit, një prej sahabëve të vlerësuar, një prej sahabëve të mirë, por që e kishte pranuar Islamin disa vite mbas Abdulrahman bin Aufit. Atëherë çfarë mund thuhet për ne, të cilët nuk e kemi arritur gjeneratën e tyre, të cilët nuk i kemi arritur ditët e tyre? Nuk i kemi arritur ditët e tyre. Pra nuk mund të krahasojmë kurse si hoç. Po ndërkohë edhe me sahabë ka pas për atyre që si thosh kanë qenë shumë të afërt me profetin e Islam, ka pas edhe për atyre që kanë jetuar në distanca të largëta, ndoshta kanë takuar një herë, dy herë ose disa herë dhe janë larguar. A mund të përmendin disa prej sahabëve më të zgjedhur, ata që kanë ndenjë afër profetit e Islam dhe ata që më së shumë ti kanë transmetuar për kësaj feje? Pa dyshim që po të vëmë re, do në Islam ka balanca ose ka vlerësime, ka dhe mbi vlerësime. Edhe tek sahabët, ashtu siç janë surat e Kuranit, kanë disa sure që janë më të mira, më me vlerë, jo se të tjerat janë pa vlerë, por se janë më të vlerësuara, pra kanë pozitë më të madhe. Ka ajete që janë më me vlerë, profeti alayhis salam ka thënë, ajeti më i madh është ajeti Kursi. Kështu edhe tek shokët e profetit alayhis salam, pra ata janë në gradë, në shkallë, nuk janë të gjithë në të njëjtin nivel. Megjithatë, ne thamë që mjafton qenia e tyre shokët e profetit për të marrë këtë vlerësim të madh që Allahu i lartësuar. Pluhuri që qëndron në që ka qëndruar në hundët e dikujt është më e mirë se jeta e çdo njeri për nesh dhe sakrificat që ka dhënë. Pse? Sepse ato kanë qenë sakrificat më të mëdha që kanë bërë ata burra në ditët më të vështira. Ndërkohë që ne sot jemi krenar me Islamin që kemi, i cili ka ardhë pikërisht nga përçimi dhe sakrificat që ata kanë dhënë. Për ne nuk hedhim këmbët
në gjurmët e diçkaje që është për të parë. Si do të shnehecim në esë gjurmët e tyre. Tashmë ka vite, ka shekuj, kështu që kemi far siguri kurse ata ishin të parë, ata guxuan, ata ishin të parë. Që ta mbështesin këtë fe. Padyshim që nëse do të dietarët e kanë bërë një lloj vlerësimi tek edhe tek shokët e profetit Muhammed Ali sallatu selam, ku kanë përmendur se njerëzit më të mirë mbas profetit Muhammed Ali selam janë katër halifet e drejtë, të cilët profeti vdiqi dhe ishte i kënaqur me ta. Dhe po të shikosh në librat e të gjithë dietarëve islam, kur flasin për pozitën dhe vlerën e shokëve të profetit, do t'i përmendin sahabët më me vlerë katër halifet e drejtë. Edhe ata në bazë të kujt të, si të thuash, të përkatësisë së tyre si halife, pra i pari Ebu Bekri, i dyti Omeri radiallahu anhu, i treti Uthmani, i katri Aliu, i cili ishte edhe djali i xhaxhait profetit Muhammed alayhis salam, madje djaloshi i cili u rrit në shtëpinë e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, dhëndër i kujt i profetit alayhis salatu wasalam, pra bashorti Fatimes. Po të shikojmë edhe lidhjen e këtyre personave me profetin alayhis salatu wasalam, është lidhje jashtë mase e ngushtë. Ebu Bekri, vjerri profetit Muhammed alayhis salam, babai Aishës. Kur e pyetën profetin alayhis salam, i than: "O dërguari i Zotit, një nga sahabët, të cilit profeti alayhis salam i busqeshte gjithmonë, sa që mendoi se do ishte njeriu më i dashur ke pejgamberi alayhis salam." Pra, subhanallahu, kështu ishte sjellja e pejgamberit me njerëzit, ishte gjithsesi mendonte se kishte pozitë. Gjithsesi mendonte se un jam më i mirë ke pejgamberi alayhis salam. Edhe ajo, si thuaç, nuk ngeli pa e shprehur këtë, ose kërkonte ta dëgjonte me gojën e pejgamberit alayhis salam këtë ndjesi që ai kishte. Më mirë do kishte qenë mos ta kishte thënë për veten e tij, po më mirë që e tha për ta mësuar ne se kush ishte njeriu më i dashur ke pejgamberi alayhis salam. I tha: "O i dërguari i Allahut, kush është njeriu që do më shumë?" Profeti alayhis salam i tha: "Aisha." Kjo është edhe një lloj edhe një lloj mësimi për ne muslimanët, që nuk është turp ta duash gruan. Madje nuk është turp ti thuash dikujt që bashortja ime është më e dashur, njeriu më i dashur, njeriu që dua më shumë. Ajo ishte profeti e donte si bashorte, por si edhe një njeri me vlerë. Ajo ishte sidika, don besnike, të cilën Allahu i madhruar kishte zbritur për të ajete kuranore, të cilat tregonte vlerën dhe pozitën e kësaj grua madhështore. I than: "Po mi nga burrat, sa i kishte hallin e tij." I tha: "Babai i saj, Ebu Bekri. Njeriu më i dashur ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga njerëzit." Madje sa që thot profeti alaihi wasallam, nëse do të kisha marrë ndonjë mik të ngushtë, mik zemre, doni që t'ia falja zemrën gjithën atij, do të ishte Ebu Bekri. Por, pra nëse do të kishte ndonjë të dashur, ai ishte Ebu Bekri. Por se profeti alayhi salatu wasalam të dashur më të madh kishte Allahun xhelal xhelalu. Ndaj tha, por sa ai ishte shoku im. Njeriu më i dashur tek njerëzit, tek burrat, tek shokët e pejgamberit ishte Ebu Bekri. Të gjithë e dinin. Një gjë të tillë, pozita që kishte Ebu Bekri ke pejgamberi alayhi salam. Dikush hor sot të shmoj të deklaroj se e do bashortën e tij më shumë se gjithçka tjetër dhe pastaj babain e saj apo vjerrin që i themi ne, sot konsiderohet dobësi që të deklarosh kështu lloj. Megjithatë, profeti i selam, profeti i selam nuk e kishte për turp një gjë të tillë. Madje pejgamberi alayhis salatu wasalam ne shpeshherë u don se nuk është pjesë e kësaj, po nuk është problem ta themi. Ndonjëherë edhe ne duhet pse i kemi marrë disa gjëra shablon, duhet të korrigjojmë vetveten. Ndonjëherë e kemi turp përmendim emrat e grave, ndërkohë që s'kemi turp përmendim sahabet, emrat e sahabive, pra grave të shokëve të pejgamberit alayhis salam që kanë përcjell tek ne hadithat, grave të cilat kanë mësuar nënat e dietarëve të mëdhenj, ne i përmendim pas një lloj teklifi. Gratë tona kemi një lloj hezitimi. Ndërkohë që profeti alayhis salatu wasalam u thoshte shokëve të vet, e prit se kjo është Safia, gruaja ime. Pra i përmendte profeti alayhis salam në emër, pra nuk ka ndonjë gjë të keqe. S'ke pse thua jam me familjen, jam me gruan. Nuk ka problem nëse miku yt, shoku yt e din emrin e gruas tënde. Pra profeti alayhis salatu wasalam i tha pa asnjë lloj teklifi, ta Aisha.
bashkëshorti e tij. Jo, vetëm kaq, po deklaroi që ishte njeriu më i dashur. Njeriu më i dashur. Megjithatë ke vjerri, nuk do thotë që ne duhet ta marrim shabllon këtë, themi vjerrat tan janë njerëzit më të dashur. Jo detyrimisht kemi të gjithë këto. Sepse jo detyrimisht gjithë vjerrat tan janë si vjerri pejgamberit alayhis salam me Ebubekrit, Allahu qoftë i kënaqur me ta. Por të gjithë njerëzit e dinin vlerën që kishte Ebubekri. Ndaj dhe kur vdiq profeti alayhis salam dhe pati një lloj hamullie se kush do t'i udhëhiqte tani muslimanët. Ensarët menduan, pra Medinesit menduan se duhet zgjidhni një të parë se vdiq pejgamberi tashmë vëllezërit e tyre nga Mekë, ish muhaxhirët, ish emigrantët, do të ktheheshin familjet e tyre dhe mbaroi kë muhabet. Duhet të gjejmë tani se kush do të na drejtojë. Dhe zgjodhen gati sa nuk zgjodhen një prej tyre, Sa'd bin Ubadah. Dhe e mori vesh këtë ngjarje Ebubekri dhe Umeri akoma pa u varrosur pejgamberi alayhis salam. Dhe shkuan për të biseduar tashmë. Sepse kjo ishte çështje madhore, do të udhëhiqte të gjithë muslimanët. Umar radhiyallahu anhu tha: "O njerëz, jo, më fal. Ebubekri radhiyallahu anhu u foli njerëzve për vlerën e Umarit. Njeriu më i mirë tashmë i flet njerëzve për vlerën e Umarit, duke thënë se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë që të parët duhet të jenë nga Qureshët. Të parët e muslimanëve, ata që udhëheqin, duhet të jenë nga Qureshët." Sepse profeti alayhis salam ka treguar që fisi më i mirë tek arabët janë Qureshët. Dhe profeti alayhis salam ishte pikërisht prej tyre. Dhe u dha si opsion Umerin që ta zgjidhin si të parën e muslimanëve. Ndërsa Umeri radhiyallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me këtë, kur dëgjoi këtë fjalë, normalisht u shokua sepse e dinte vlerën, të gjithë e dinin vlerën e këtij burri të madh, Ebubekrit radhiyallahu anhu. Dhe tha: "Pasha Allahun, kjo gjë nuk ndodhte." Tha, ma zjat dorën Ebubekër, duke pasi i foli njerëzve për vlerën e tij, të ta japin besën. Edhe vetë pejgamberi alayhis salatu wasalam e kishte urdhëruar Ebubekrin që t'i printe njerëzit për haxh, t'i printe njerëzit për namaz, ndërkohë që pejgamberi ishte gjallë në shtratin e vdekjes ose në sëmundje pas të cilës ai vdiq. Paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi ta. Pra, të gjitha këto kishin ndërtuar, formuar një panoram që Ebubekri ishte njeriu më i mirë. Madje ai ishte shoku i pejgamberit në udhëtimin që ndryshoi rrjedhën e Islamit dhe kësaj feje, në emigrimin nga Mekka në Medinë. Pejgamberi nuk zgjidhte çdo kënd. Për në udhëtimin e tij të madh, shoku i tij, Allahu xhelaluhu në Kur'an e quajti shok pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ishte njeriu më i dashur. Më pas vjen Umeri. Edhe ky vjerri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bashorti e Hafsës, babai i Hafsës, vjerri pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, njëri të cilit shejtani i friksoi, jo më të këqit. Shejtani, thot profeti alaihi salatu wasalam, nëse Umeri do të marrë një rrugë, shejtani do të marrë një tjetër nga frika e Umerit. Madje pejgamberi alaihi salatu wasalam ka treguar se Umeri ka qenë një shumë inteligjent. Nëse do të kishte profeci pas meje në këtë popull, do të ishte kjo Umeri. Umeri ka qenë njëri inteligent, ka qenë njëri me karakter të fort, njëri i cili udhëhoqi muslimanët, madje çlirimet më të mëdha dhe shtrirja më e madhe e ka qenë kon e Umerit, Allahu qofti i kënaqur me të. Ka qenë një njëri i madh. Madje nëse do të shohim në shumë hadithe dhe do të shfletojmë librat e historisë, do të gjejmë që ishte Muhamedi, Ebubekri dhe Umeri. Erdhi Muhamedi, Ebubekri dhe Umeri. Ul Muhamedi, Ebubekri dhe Umeri. Pra ishin të pandashëm me pejgamberin Muhammed alayhi salatu wasalam, ta njerëz. Më pas i treti vjen Uthman bin Affani. Khalifi i tretë është Uthman bin Affani, dy herë dhëndër ke pejgamberi Muhammed alayhi salam. Profeti ka patur 4 vajza. Dhe dy nga këto i ka marrë Uthmani radhiyallahu anhu. U martua me vajzën e parë, e cila ju smuën në luftën e Bedrit dhe që e bëri të pamundur prezencën e Uthmanit në këtë luftë të madhe. Dhe që vdiq më njëherë pas saj ngjarje. Pra nusja e parë dhe vajza e parë e pejgamberit alayhis salam. Më pas profeti Muhammed alayhis salatu wassalam e martoi me vajzën tjetër të tij. Dhe prandaj ka marrë edhe epitetin Uthmani radhiyallahu anhu, Dhunurain. Poseduesi dy dritave, janë quajtur vajzat e pejgamberit alayhis salam si dy drita, të cilat ky ka patur fatin
që të ketë dy nga vajzat. Imagjino që profeti Alayhis Salam e ka bërë dy herë dhëndër. Pra nuk i ndaje shpirti i pejgamberit Alayhis Salam nga Uthmani. Kjo është një vlerë të masë e madhe për Uthmanin, që profeti Alayhis Salam nuk guroi pasi vdiq vajza e parë. Pra kjo tregonte dashuri, tregonte respekt, tregonte vlerë. Dhe vend që kishte Uthmani ke pejgamberi Alayhis Salam. Ne flasim pasaj për adhurimet e këtyre njerëzve. Uthmani radhiyallahu anhu ka vlerë të posaçme. Pejgamberi Alayhis Salam ka për këta burra të gjithë ka dëshmuar se ata janë banorë të xhenetit. I katër vjen Aliu. Allahu qofti i kënaqur me të. Edhe ky dhëndër i pejgamberit Alayhis Salam, bashorti Fatimes, prej cilit vrjedhin pothuajse familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hasani, Huseini, dhe të gjithë pasarësit, e tjerë të familjes pejgamberit Alayhis Salam. Ta ishin burra kolos. Profeti Alayhis Salam në një betejë me hebrejt, të cilët thyen paktin dhe bën komplot ndaj pejgamberit Muhammed Alayhis Salam, duke duke i bashkuar forcat me tradhti me idhujtarët e Mekës që erdhën me një ushtri të papar në ato vise me mbi 10,000 luftëtar. Pasi u kthyen të mposhtur, nuk realizuan dot qëllimet i dhujtarët Kuresh, profeti Alayhis Salam shkoi tek fqinjet e tij hebrej, të cilat thyen paktin, thurin intriga dhe komplote mbi pejgamberin Alayhis Salam. Dhe i thot njerëzve, të cilët ishin në fushim, nesër do ta marrë flamurin një person që e do Allahu dhe ai e do Allahu. Dhe të cilin do t'i japi Allahu fitoren. Thotë Umeri radhiyallahu anhu, nuk ka patur ndonjë ditë që kam dashur t'jem unë i pari. Përveç kësaj dite, se ishte një dëshmi e madhe, që Allahu i madhëruar këtë komandant, e do. Edhe ky, e do Allahu, i lartësuar. Edhe të nesërmen, gjithë njerëzit ngrinin kokat, se ndoshta, po më shikon profeti Muhammed alayhis salatu wassalam. Ndërkohë që profeti i tha, ku është Aliu? I tha, i dërguar i Allahut, është në çadrën e tij ankohet se i dhëmin syt. Pra, Aliu ankohej nga syt dhe nuk shikon të mirë. Profeti Alayhi Salatu Wassalam kërkoj që të sillim, ju lutë Allahu Gjeleshanuhu që të ashëronte dhe të alergonte dhe ja dha atit. Dhe i tha, shko në rrugë Zotit dhe ftoj ata për para se ti luftosh, se nëse Allahu zonë në dorën të ndëj person është më mirë se dynjaja e çfarë kanë të. Pra, do me thënja që këta janë njerëzit më të mirë. Këta janë sahabët më me vlerë ndër sahabët e tjerë. Pastaj vin pjesa e tjetër që quhen 10 përgëzuarit me xhenet. Është Abdulrahman bin Auf, është Talha bin Ubeidillah, është Zubair bin Awam, është Said bin Zaid, Allahu qoft i kënaqur me të, Sa'd ibn Abi Waqqas. Pra të gjithë këta ishin të 10 përgëzuarit me xhenet. Njerëz të cilët kanë qenë pionerët e parë të Islamit. Pothuajse shumica tyre janë nga pionerët, nga muslimanët e parë. Dhe ishin ata që transmetuan pasi të cilët transmetuan fen e Allahut xhaleshanu tek brezat e tjerë, ishin shembulli i sakrificës, shembulli i vetmohimit ke të gjithë brezat e mëpasshëm. Pra Ebu Bekri radhiyallahu anhu, ky njeri i cili të gjithë pasurinë e çoi për të bërë ish slavërit, të cilët torturoheshin pse besonin se Allahu ishte Zoti i një, saqë i jati ende pa u bërë musliman jati Ebu Bekrit, i thoshte o pirim, si kur të kishe blerë ca sklever, robër, të shëndetshëm dhe të fortë që të ndihmonit. Ndërkohë që ke blerë Bilalin, i sakatuar në frymën e fundit të jetës, ke blerë filanin. Pra të gjithë njerëz të dobët. Por Ebu Bekri radhiyallahu anhu kishte një qëllim madhor, ai me këto gjëra bleu xhenetin, ai bëri tregti me Allahun e lartësuar. Zakonisht thosh historianët, po dhe dëshmitarët, ata që duan të tregojnë një ngjarje ose duan të analizojnë diçka, shpesh nuk i shpëtojnë dot subjektivizmit, pra duan të japin një qasje e cila përkon me interesin e tyre. Ndërkohë këta njerëz e transmetuan këtë fe dhe këto ngjarje pas i interes personal. Pra ishin besnik të transmetimit të asaj çka tha profeti Islam dhe nuk u munduan që të përfitonin, madje siç po tregoni ju vetëm që nuk përfituan, po sakrifikuan gjithçka për qenë besnik të profetit Alayhis Salam. Po të shikoj me kujdes, sahabët, shokët e pejgamberit Alayhis Salam, ata që ishin në rrethin e muslimanëve, normalisht nuk kanë qenë në një nivel. Ka qenë për të jap një shembull, për t'treguar se
këta njerëz nuk kishin për qëllim kënaqësitë e kësaj bote. Ata ishin njerëz të thjeshtë, nuk ishin njerëz fodull. Pe ishin njerëz nuk mund të shiteshin. Nuk shiteshin as nuk bieshin. Nuk shiteshin as nuk bieshin. Një nga sahabët Ebi Dahda kishte një kopësht të madh. I cili një herë si kopshti me palmat më të mira, me prodhimin më të mirë, me llojin më të mirë të hurmave. Dhe kishte një konflikt midis një jetimi në Medinë dhe një pronari tokë. Jetimi kishte donte të vendoste gardhin midis tokës së tij dhe tokës së komshiut. Por ishte një palm që ishte diku në mes, pra nuk mund të ndaj drejt. Dhe shkon jetimi dhe i thot profetit: "Të lutemi dërguar e Zotit, binde komshiun tim që të vendosim gardhin, ta lëj këtë palm se është më afër pjesës time." Profeti Ali Sallatu Selam pra bën, si thuash, ndërhyrësin që ndoshta e bind, nuk e realizoi dot. Profeti Ali Sallatu Selam, po kjo ishte në një kolektiv njerëzish, ishte në një grumbullim njerëzish, ndër këta ishte edhe Ebu Dahda, i cili ishte prezent dhe dëgjonte tashmë bisedën e pejgamberit me këtë person. I thot profeti Ali Sallam, jepja dhe ti do të kesh një palm xhenet. Ai prap. Nuk pranoj. Ebu Dahda, mbasi ky iku, dëgjoj këtë fjalë dhe thaj, o dërguar i Allahut, nëse ja jap, nëse unë ja blej këtë palm, a e kam një palm xhenet? Tha, ti do të kesh aq palma sa do ta blesh këtë palm. E thot, shkon me vrap ke komshiu e ti e timi dhe thot, o filan, unë jam filani, ti e din bachen time, tokën time, edhe palmat që kam. A e mashet këtë palmën me të gjitha ato? Normal që ka njerës egoist që duan materialist. I erdi shansi këti personi dhe e bleu. E bleu ose e shkëmbeu, një palmë me të gjithë të kopsht me palmat pa numër. Dhe shkon ke pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe i thot, o i dërguari Allahut, jepja palmën jetimit, se u bë tani u bë akti. Mbaroi. Tha profeti alayhi salatu wassalam, fitoi tregtia Ebu Dahda. O Ebu Dahda, për çdo rrej ti ke një të tillë në xhenet. Dhe kur shkon tek kopshti tashmë për ta zyrtarizuar shitjen, gjën se nën gruaja e tij dhe nëna e fëmijëve të tij ishin kopsh dhe po hanin e thret, pa hyrë. A ende se kishte dhënë, po pa hyrën kopsh, tek dera i thot, o filane. Vjen gruaja me gjithë fëmijët kishin marrë, thot lëri se këto janë, tashmë nuk janë tonat. Thot kujt ja shite? Ja kam shitur Allahut. Edhe gruaja po të njëjtën gjë. Udon, u bekoft kjo tregtia me Allahun. Pra ata ishin njerëz që sakrifikuan çdo gjë. Ebu Bekri radhiyallahu anhu dha çdo gjë, të gjithë pasurinë e tij, saqë një nga në udhimin e emigrimit, vajza e tij Esmaja radhiyallahu anha, kur pa që babai mori çdo gjë, mbushi një qese që mbanin ata me lek, mbushi me gura. Babai e Ebu Bekrit ishte i verbër. Dhe u bë merak, tha, a ka lënë? Na doan si thuash na morim qaf Ebu Bekri, i mori të gjitha pasuritë. Ajo i thot, o gjysh, mos u mërko se ja ka lënë, dhe tunte qesën me gur për t'i treguar që babai ka lënë ende pasuri, ndërkohë që Ebu Bekri çdo gjë që kishte e dha për hir të kësaj feje, për hir të Allahut, për ndihmuar pejgamberin alayhis salam. Dhe ti bëri pastaj edhe njerëz të veçantë, ti bëri njerëz me vlerë të veçantë. Një shkputje e shkurtër dhe rikthehemi bisedës sërish, shihemi pas pak miq. Por që këtë pjesë e dytë le të fokusohemi pak tek familja e profetit, se ju shpjeguat se edhe me sahabe ka, po themi, nivellet ndryshme, afërsie me profetin e selam dhe familja e tij janë njerëzit më të afërt. Çfarë pozite ka familja e profetit e selam dhe çfarë konsiderate duhet kenë besimtarët për familjen e profetit e selam? Duhet thënë se familja e profetit alayhi salatu wassalam ka një vlerë të madhe. Padyshim ajo është pjesë e këtij grupi kaq të madh sahabësh të cilët kanë vlerë dhe pozita të larta. Familja e pejgamberit alayhis salatu wassalam ishte pjesë e pandashme
e këtyre njerëzve kaq të mëdhej. Ebu Bekri radhiyallahu anhu ka dhënë Aishën, e cila është pjesë e familjes pejgamberit alayhis salam. Omeri ka dhënë Hafsën, e cila ishte pjesë e familjes pejgamberit alayhis salam. Aliu ka marr Fatimen, e cila është pjesë e familjes së profetit Muhammed alayhis salam, dhe prej së cilave rrjedhin gjithë pasardhësit e profetit Muhammed alayhis salam. Këto ishin edhe transmetuesit më të mëdhenj pasardhësit. Patyshim që ishin edhe transmetuesit më të mëdhenj. Aisha radhiyallahu anha ka qenë një ndër transmetuesit më të mëdha të hadithit pejgamberit alayhis salam, dhe kjo për faktin se profeti kalonte një pjesë mirë të kohës me në shtëpinë e tij me bashkëshortet e tij. Madje ka treguar edhe gjëra detaje të cilat ndoshta shokët e tij burra nuk i dinin. Kjo tregon edhe rëndësinë që edhe kujdesin që kanë treguar shokët e profetit alayhis salam, fut këtu edhe familjarët, për të përcjell çdo gjë që bënte profeti Muhammed alayhis salam. Dhe për të mos lënë asgjë mangët që me të cilën për të cilën kishin nevojë muslimanët në jetën e tyre të përditshme. Saqë edhe raportet midis bashkëshortëve me njëri tjetrin, mënyrën se si laheshin, mënyrën se si vepronin, si visheshin, gjëra të cilat ndoshta ndonjëherë janë intimitete midis bashkëshortëve, por që ishin të nevojshme për shoqërinë muslimane. Po, ishte edhe mësime pastaj. Patyshim që ato ishin mësime sepse profeti Ali sallallahu alajhi wasallam nuk vepronte gjëra të cilat ishin jashtë etikës së shpalljes. Pra familja e profetit alayhis salam ka një vlerë të madhe. Dhe bashkëshortet e tij janë pjesë e familjes së profetit alayhis salam. Allahu i madhruar ka përmendur në Kur'anin familjar ajete të cilat tregojnë për vlerën. Allahu xhelle xhelaluhu kur thot në një ajet kuranor, thot dhe që Allahu të largojë prej jush çdo papastërti, çdo mbeturin, o ju familja e pejgamberit, çdo gjë e cila nuk është e denjë, pra qofshin këto shpirtërore, po qofshin këto edhe trupore. Madje nga vlera që kanë familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është se çdo besimtar në çdo namaz e ka pjesë të lutjes. Pra ne duhet të duam dhe të lutemi. Duhet të duam dhe të lutemi Allahut për familjen e pejgamberit alayhis salam. Madje ne e bëjmë, po disa ndoshta pa vetë dije për faktin se nuk i din shumë detaje, çdo musliman lutet në namazin e tij që Allahu i madhruar dërgoj falje dhe mëshirë për profetin edhe familjen e tij. Në një hadith profeti alayhis salam ka këshilluar për kujdesje ndaj familjes tij dhe për respekt. Profeti alayhis salam në një hadith i cili ka transmetime të ndryshme ka thënë u kam lënë pas me dy gjëra: Kur'anin dhe familjen time. Familja e pejgamberit alayhis salam ishte një shembull i më i mirë i devocionit, i bindjes ndaj Allahut të lartësuar, i përpikmërisë në kufit dhe zbatimin e dispozitave të kësaj feje. Shokët e pejgamberit alayhis salam, edhe mbas si vdiq profeti Muhammed alayhis salam, kishin një respekt të jashtëzakonshëm për familjen e pejgamberit alayhis salam, një vlerësim të veçantë për familjen e pejgamberit alayhis salam. Ebu Bekri radhiyallahu anhu e kishte konsulent dhe këshilltar të tij Aliun, i cili ishte djali i Xhaxhait. Omeri radhiyallahu anhu, sa herë që kishte vështirësi muslimanët kur ka thatësira, janë të urdhëruar dhe të këshilluar që të falin namaz me të cilin kërkojnë që Allahu t'i begatojë me shi. Dhe gjatë jetës së pejgamberit alayhis salam, këtë namaz e printe profeti Muhammed alayhis salam. Ndërkohë në kohën e Omerit pati një thatësi të madhe. Dhe Omeri radhiyallahu anhu, në shenjë respekti për profeti Muhammed alayhis salam, shkoi tek xhaxhaja e tij Abasi dhe i tha: "O Abbas, ne kur ishte pejgamberi i gjallë, i luteshim Allahut duke u rreshtuar në namaz mbas pejgamberit. Kështu që të kërkojnë ty që të na prish në namazin që t'i lutemi Allahut për vlerën dhe pozitën që ke ti ke pejgamberi sallallahu alajhi wasallam." Pra ishte pjesë e familjare, pjesë e familjes pejgamberit alayhis salam, ndaj dhe Umeri, pra i dha përparësi edhe pse ishte halifja i muslimanëve. Ishte ky njeriu që shejtani ndronte rrugë. Dhe megjithatë, si vlerësimi pejgamberit dhe familjes së tij shkoi tek kush? Tek xhaxhaji. Shkoi tek xhaxhaji pejgamberit alayhis salam. Uthmani radhiyallahu anhu gjithashtu.
ka patur raporte shumë të ngushta dhe raporte të forta midis ti dhe Aliut, gjithashtu Uthmanit dhe djemvit Aliut, Hasanit dhe Husenit. Për mos thënë që sahabët me njëri tjetrin garonin kusht kishte krushqime familjen e pejgamberit alayhis salam. I vendosin emrat e tyre, bijve të tyre me emrat e sahabëve të mëdhej. Ali, Hasan, Husein, Aisha, Fatime, Hafsa. Pra kjo tregonte një dashuri që ata kishin për familjen e pejgamberit alayhis salam. Dhe një vlerësim që ata i bënin familjet. Megjithatë, duhet të theksojmë këtu një fakt. Që muslimanët i vlerësojnë familjen e pejgamberit alayhis salam dhe shokët e profetit. I duan familjen e pejgamberit alayhis salam edhe shokët e pejgamberit. Dashuria ndaj tyre është besim, afrim ke Allahu i lartësuar, është pjesë e adhurimeve. Pra të duash dikën, kur ne themi që muslimani kur do dikën një vëlla musliman për hir të Zotit, kjo është pjesë besimi. Madje të jep një ëmbëlsi në besim. Dhe dashuria ndaj këtyre njerëzve, të cilët i ka përzgjedhur Allahu, i ka vlerësuar Allahu në Kur'anin famullar, është akoma edhe më i madh. Megjithatë, ne jemi të kujdesshëm në dashurinë e tyre, duke mos e tejkaluar cakun e dashurisë. Pra, duke mos shkuar më pas në shejtërim, si ne thamë, edhe në emisionet më parshme. Tek muslimanët nuk ka shejtor. Edhe pejgamberi Muhammed alayhis salatu wasalam u thoshte njerëzve, thoni i dërguari i Allahut, robi i Allahut dhe i dërguari i tij. Pra mos më ngrini mua ashtu siç ngritën te krishterët Isa i birin e Meryemës. Nga frika se ndoshta dhe muslimanët mund të merrnin edhe të ndiqnin në hapa dhe gjurmët e popullit të mbarshëm. Thoni robi i Allahut dhe i dërguari i tij. Edhe muslimanët i kanë ndërtuar raportet me familjen e pejgamberit dhe shokët e tyre, raporte dashurie, vlerësimi, respekte, por asnjëherë raporte shejtërie duke menduar se ata janë të pagabushëm. Jo. Ata vërtet janë të zgjedhur, por askush nuk shpëtonte nga gabimi. Me një të veçantë që ata nuk vazhdonin gabim. Ishin njerëz të cilët i kishte zgjedhur Allahu i lartësuar, njerëz të cilët janë shembull edhe për ne, se ne thamë nga natyra e njeriu është gabimi. Por muslimani e rikuperon këtë gabim duke u penduar ke Allahu i lartësuar, duke u kthyer dhe duke mos vazhduar në këtë lloj gabimi. Ne nuk i adhurojmë ata në vend të Allahut të lartësuar. Nuk i ndërtojmë mbi varret e tyre, nuk duhet t'i lutemi Allahut duke i marrë këta njerëz ndërmjetës, sepse ne nuk i lutemi Allahut duke marrë ndërmjetës pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që është njeriu më me vlerë ke Allahu i madhruar. Prandaj, sepse ka disa njerëz të cilët kanë marrë dy kahje të kundërta. Siç ka njerëz të cilët i zhvlerësojnë vendin dhe pozitën e shokëve të profetit dhe familjes së tij, ka njerëz të tjerë të cilët kanë shkuar në ekstremin e përtejm, duke i dhënë atyre vlera dhe pozita mbi pozitat që i ka dhënë Allahu i lartësuar. Duke i dhënë pjesë të shejtërisë, pjesë të hynisë. Pra disa prej tyre dhe i kanë hynizuar. Ne besojmë se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë për Hasanin dhe Husejnin, se ata janë dy zotrit e djelmoshave të xhenetit. Por kjo nuk do të thotë që duhet t'i marrim niprit e profetit alayhis salam apo familjen e tij apo këta shok të profetit Muhammed alayhis salam që kanë arritur këtë vlerë dhe gratë që Allahu t'i marrim si ndërmjetës, të shkojmë tek varret e tyre dhe t'i lutemi Allahut. Ashtu siç ndodh në shkollat e botës islame që shkojnë në varret e tyre, që ndoshta detyrimisht janë varret e tyre reale dhe luten ose mundohet si t'i kthejnë në vende, po themi, adhurimi dhe pejgamberi. Dhe bien pikërisht në atë që ka ndaluar profeti Muhammed alayhis salam, se profeti alayhis salam kur një nga bashortet e tij Umu Seleme po vinte nga Habesheja, i tregon profetit alayhis salam që kishte parë disa kisha dhe me ikona. Profeti alayhis salam tha: "I mallkoft Allahu i thartë librit, të cilët ndërtuan mbi varret e profetëve të tyre faltore." Dhe filluan t'i faleshin dhe t'i luteshin atyre. Pra ne muslimanët, kanë disa prej muslimanëve fatkeqësisht që kanë rënë pikërisht në atë që ran popujt e mëparshëm, edhe profeti alayhis salam u dërgua pikërisht për të larguar këtë lloj forma të idhujtarisë, këtë lloj forma të hynizimit, sepse çdo lloj adhurimi, çdo lloj për ulje në shtrimi dashuria në formë adhurimi dhe madhështie duhet vetëm për Allahun. I meriton vetëm Allahu dhe askush
prej krijesave sado me vlerë dhe pozitiv qoftë. Por në thamë se sahabët kanë qenë njerëz që si thua kanë qenë në raport veçantë me adhurimin, me ibadetet e ndryshme. Ndërkohë pozita e tyre është pozita veçantë. Do të them, më pas kanë ardhur njerëz se cilët kanë qenë dietar, kanë qenë adhurues të mëdhenj, kanë sakrifikuar për këtë fe. A mund të themi se dikush të brezave të mëvonshëm mund të arrijë pozitën e sahabëve apo është një pozitë me cilën askush nuk mund të krahasohet? Po ta marrim nga aspekti i shoqërimit me pejgamberin alayhis salam, kushdo qoftë mbas tyre nuk mund të arrijë vlerën e tyre, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë njerëzit më të mirë janë njerëzit e kohës time. Pra kush shokët e pejgamberit alayhis salam. Pra është vlerë ekskluzive që ekskluzive askush nuk mund të arrijë dhe nuk mund të flasë pastaj edhe me relativizëm apo me nënçmim që ata kanë qenë ai cili thotë që ata janë burra dhe ne jemi burra për treguar se ai ka një vlerë, nuk ka bërë gjë tjetër vetëm se ka zhvlerësuar veten. Sepse nuk mundet kurse si, madje dikush po fliste keq për një nga shokët e pejgamberit alayhis salam, për Muawijen, nga gjeneratat e mëvonshme, dhe në prezencën e një prej dietarëve, Abdullah bin Mubarak. Dhe Abdullah bin Mubarak, për ta edukuar, i thot, pluri në hundën e Muawijes është më i madh se sa vitet e tua të jetës. Më me vlerë ke Allah. Pse ata janë njerëz të cilët kanë qëndruar me pejgamberin alayhis salam, kanë qëndruar në ditët më të vështira, kanë një ekskluzivitet veçantë nga Allahu i lartësuar, sepse Allahu i madhruar ka dëshmuar për ta. Por kjo nuk do të thotë që dietarët, mendimtarët dhe kontribuesit e kësaj feje nuk kanë vlerë. Padyshim. Sidomos dietarët. Dietarët thotë profeti, ne duhet kemi respekt, duhet i duam, duhet sepse dietarët janë si yjet, të cilët ndriçojnë qiell. Ata janë fanar ndriçues, të cilët mësojnë brezat, edukojnë ata, u tregojnë halalin dhe haramin. U tregojnë dispozitat e Allahut lartësuar. Kështu që ata duan vlerësuar dhe duhet të reguar mirënjohje ndaj këtyre njerëzve. Allahu i madhruar i ka vlerësuar dietarët duke i vendosur, duke i bërë pjesë të dëshmisë për të. Allahu i madhruar thotë, dëshmoj Allahu për një shmërin e ti, sa i është i vetëm pa shok dhe se meriton adhurimet. Dëshmojnë për këtë me lajket, dëshmojnë dhe njerëzit e dijes. Allahu i madhruar ka të reguar se njerëzit të cilët i friksojnë ati më së shumë të janë dietarët. Madje për dietarët, për ata të cilët u mësojnë njerëzve të vërtetën, u mësojnë njerëzve fen, por jo vetëm, u mësojnë edhe gjëra për të cilat kanë nevojë në jetën e tyre të përditshme, lutet çdo gjë që është në tokë dhe në qiell. Madje profeti Alayhis salam ka thënë që edhe peshku, edhe milingona, pra edhe çdo lloj gjallëse lutet për ta, sepse ata janë pjesë e mëshirës që Allahu i madhëruar ka dhënë për robërit e tij. Nëse dietarët humbasin, atëherë ignoranca do të mbisundoj. Dhe kur mbisundon ignoranca, prishin raportet në këtë gjësi. Kështu që muslimanët e kanë obligim që të kenë një vlerësim për dietarët, të kenë një respekt ndaj tyre, normalisht jo duke qenë fanatik. Ne nuk tregojmë fanatizëm, muslimanët nuk tregojnë fanatizëm. Pra askën tjetër, veç fjalëve të Allahut dhe porosive të pejgamberit alayhis salam. Pra në momentin kur ti gjen dëgjon një fjalë dhe kjo fjalë ndoshta pa qëllim mund të bie ndesh me diçka që ka thënë profeti alayhis salam, ne respektojmë e justifikojmë. Garancia është Kurani dhe fjala e profetit. Garancia është Kurani dhe fjala e pejgamberit alayhis salam. Etalonin matës i çdo lloj po them vlerësimi dhe analizës. Njerëzit ne nuk e vlerësojmë të vërtetën nga njerëzit, por i vlerësojmë njerëzit nga e vërteta. Pra në momentin që ky dikush pason të vërtetën, ai vlerësohet. Dhe në momentin që dikush e refuzon të vërtetën, ai humb edhe këtë lloj vlerësimi ose në këtë pikë, pra nuk merr atë vlerësimin e duhur. Por, thash edhe një herë, dietarët kanë vlerën, kanë respektin, kanë dashurinë. Aliu thuhet që Aliu radhiyallahu anhu thoshte, kush më mëson mua diçka, un jam skllavi i tij. Sepse njeriu ka nevojë që të ecë në jetë
duke qenë i ditur, duke i njohur gjërat. Kështu që njeriu duhet të jetë respektuos ndaj atij që mëson. Duhet të jetë vlerësues ndaj atij që mëson dhe padyshim që këta dhe janë këta dietar kanë lënë trashëgimi të panumërt. Ata janë të cilët kanë trashëguar thesarin e pejgamberit alayhis salam, trashëgiminë e profetit. Një herë e buhërere, pasi vdiq profetit alayhis salam, doli në treg dhe ju tha njerëz, o njerëz, në xhamin e profetit po shpërndahet trashëgimia e tij. Shumë njerëz me vrap menduan se atje po jepeshin flori dhe argjend me grushtë, kur i thon. Kur hyn në xhami pan disa grupe nxënësish me mësuesit e tyre, tu mësoi Kur'an, atje mësoi hadithet e pejgamberit, pra ato që profeti alayhis salam kishte lënë me gojë tradita e tij. Dhe njerëzit ju drejtuan e Buhurerës, njërit nga shokët e shuar profetit dhe një nga transmituosit më të mëdhenj të haditheve të profetit alayhis salam, i thonë, ku është trashëgimia e pejgamberit? Dhe profetet nuk trashëgojnë, nuk lënë trashëgimi, as flori dhe as argjend, po trashëgojnë këtë dije. Kush e merr atë, ka marrë pasurinë më të madhe. Kështu që ata janë personat cilët kanë sjellë kene këtë pasurinë të madhe dhe nuk është e denjë që ne t'i zhvlerësojmë ata të cilët kanë sjellë tek ne këtë trashëgimi. Ne shpresojmë që dhe ne të përfitojmë nga trashëgimia e profetit e selam, ta zotërojmë atë dhe ta aplikojmë dhe pse jo, ta lëmë pas trashëgimi dhe për profet dhe për prezat e tjerë. Zoti shpëlefton për gjithë shpjegimet tuaja. Edhe juve. Dhe miq, këtu e mbyllim takimin e sotëm, folëm për pozitën dhe rolin e sahabëve dhe mënyrë të veçantë për familjarët e profetit e selam, por gjithashtu u zhvendën edhe tek vlera e dietarëve dhe pozita e tyre. Zoti shpëlef që na ndoqët miru ta kofshim. Selam aleikum.